Thash unë, do me më vunë loj mua, e mbylla, e mori. Po, përshëndes edhe Festim Kalën. Më rëpshi, ja ma kujtoj kë shoku. Edhe Festim Kalën, i cili më ka prit i pari ku kam shku aty. I pari, Festim Kala nga Lushnja. E përshëndesim. Ai, po, qa ishte ajo shoku? Po, qa bont ai këtu në sektor? O, po, ai tallte karin me rojet. Ai ishte ma keq se unë. Ai, atë qivja uth i thotë rojes. I kishte mësuar roje me thonë qivja uth. Ja plasë roja aty, qivja uth. Thoshte roje, mësoj roje me fol shqipe. Sa erdha unë këtu në sektor, tu i thonë ai është i famshëm, famoz, famoz Albania, oh, po, shohit asistenta tu live tash. Po s'ka mbyll asistentat me spionu, se me spionu asistenta u qi belanun. E kupton? Edhe ku e kisha muhabetin te kjo nga Milano. Edhe mori mu, pse çka kjo shtëpi, tha pse mërzite? Po ju thash unë jam burg, i thash unë mora aty me mërzitje, thash pak i mërzit jam, kur mos e mërziti burgaxhi që është burg, sepse është gjëja më e keqe më rrafshie, pak ka stres, pak ka gjë, mërzit edhe i femër aty të kapër ditaret bash vetëm, marri lesh pastaj, kalo depresione. E kupton se burgu është për t'i shi motra, tha, kush e ka provu. Është i keq kështu, po kalo mirë me çuna. A, mirë, më fal, tha, më fal. Po mirë, i thash unë tash me këtë gabimin që e bone, i thash unë, si do e lash? Më fal, tha, nuk lahet me falje, i thash unë, nesër thash bo gati rrobat, hajde në takim. Bushin me mjekër e përshëndesim. Bahar Alije, respekte, vlla. Lirim sa më të shpejt. Edhe i thash unë hajde në takim. Shpërndani live-in më është histori e bukur kjo. Edhe tu te ky burg nuk ka takime speciale, a kupton? Ja qif sharo polici që të ka fut mren. Amin. Edhe nuk ka takime speciale. O vlla, mu ka ik truni, po them o burr jam çmen o burr, a kupton? Jam çmen 6 muaj burr, imagjino ato që kanë gati, mu ka jam çmen o vlla, ku kam ne herë 6 muaj pa kry marrëdhënie, a kupton? Edhe tha kjo, po si të vin takim unë? Hajde në takim, i thash unë se mu miku truni, i thash unë do vras veten, i thash unë. Jo, tha unë s'mundem vjen, mirë, s'vjen do ti, thash unë, i vu telefonin aty unë tu aktru pra si pjellë thobe. I kap çorçafin. Po mirë, thash unë, me që s'vjen edhe ti në takim, edhe unë po vras veten, pjellë thobe, thash unë me këto halle që kam, i thash unë të mbaroj punë një ditë për gjithmonë, i thash unë. I të vari litarin, atë çorçafin te dritarja unë. Edhe u vara aty unë e futa atë kështu, mos, tha, filloi të qajtë, do vi, do vi, tha, do vi, do vi, tha, për kokë të vllai, tha, tek familja, tha, do vi, tha, a, mos u var, tha, iki, thash unë se do varem, iki, thash unë se të merrem me ty. Edhe ja musha menjen erdhi. Erdhi në takim, kisha emocione se se njifsha, kupton, aty në kologje të takimet poshtë, ishin këta shok me familjet e veta, kupton, unë vite zore, edhe këta ishin qef me më pa mua, si u tregova, i thash unë kështu kam kamione, i thash unë, po yll, po them, kur them yll, yll, do dha e pikturum se as makiazh as i gjo. Yll, e pikturume. Edhe erdhi kjo në takim, kishte emocione dhe ajo e pashën i preka dorën u ndjers, dora ime ishte bo qull. E kupton, se kishte emocione po. Ulem aty në çabone, mirë kështu, unë fillova e putha aty se për puth lejo, ta kupton. Qa surrati, le surratin, mos shif surratin vlla, se s'ka të bëj surrati, ka të bëj kjo surrati këtu mbrenda. Po s'pate këtë, vari lesh mos. Po le tash mos i hym aty në tema, mos kalojmë nga tema në temë tash, të marrim me këtë temë, pastaj hapim temë tjetër. Kupton se bëhet long gjona, bëhet pilaf pastaj. E putha unë këtë, i thash unë kam ca probleme për jashtë, i thash unë. Nuk e di a e din. Fillova të rreti çik, po isha dhas më shef tu like. Isha Ajo, e kisha harruar shqipen, po thuj se ishte rritë në Itali, po s'ma merr mendja, isha dhas më shef tu vari lesh, dhe thotë që kam mashtrues, më la pastaj. Edhe, i thash unë kam ca probleme për jashtë, kam borxhe gjona, i thash unë prandaj nuk dal nga burgu, i thash unë, e kupton. Kam ca probleme, ca borxhe që gjona. Po sa borxh ke, tha mu. E thash, po le, thash, ç'a ti tregoj, thash unë, se do mi lash ti borxhe, thash. Le se vari lesh, i thash unë, e kupton, ndaj ndër më bel. Tha që je shumë e mirë, kështu të e puthë, kështu, e pyeta pastaj për familjen, për gjonat e veta, folëm shumë aty. E hoqa mërzitin shumë. Mu me tonë drejtën, po më vite thash ta kap ta, po që ku aty s'kishe, e kupton, mu miku truni e burr, u çmena. Edhe bëm takimi ajor, edhe kur i lart unë që kishte tregu mu që më kishte sjell gjona, ushqime gjona. Ku më thret mu asistenti, tha, Toçi, tha, magazina, tha. Po, u thash unë, po va poshtë unë. Po, ku ishte këtu ka letra gjona e dy qese kjo. Po. Ja, modën, qa të hashe, vlla. Ka letra gjona. Nece, iku ky muhabet. Pastaj pata fol me imami. Ta janë gjona private që merrni vesh vetëm ju, jo të tjerë, se s'du t'i marrin vesh tjerë. Kështu që pata fol me imami, i thash unë O vlla, nuk futem live me asnjë se jam burg, thashë burg. Jam burg, kur dal nga burgu do futem. Le këtë me mami do t'ja tregoj më vonë. Më vonë se nuk du se jam i lodhë shumë vlla se kam pas sa probleme sa gjona. Po shok mos shkuni këtu, mos shkuni asnjë gjo këtu e. Mos shkuni gjona këtu, asnjë gjo, se s'më intereso fare. Mos shkuni. Mos shkuni fare, asnjë gjo. Nuk kam dalë o biç, ajo, nuk kam dalë akoma. Nuk kam dalë akoma, pres me dalë. O hoq. Po vlla mos mos shkruni, mos mos shkruni budalliqe se nuk më hap palla fare, as nuk i lexoj fare, mos i shkruni kot. Se s'më intereso fare vlla. Kaq. Leje ti vlla, se të gjithë duan kur kur kanë interes, o vlla im, po leje tash. E, po unë jam pjesë jam ma pjesë me sa ta, o shoku, se unë jam i, i vjetër në këtë sport. Gjithë më rreth shtëpisë të vilosën, gjithë, o vlla im, o vlla im, sa të rinë marrin çika o de. Ik më vlla. Ik më shoku. Ik më vlla im. Ik më vlla. Ik më shoku, ik, ik se i di shumë mirë vlla jo, po, po nese, se do hapim tema, se s'jam për të hapur. Di, Ja kupton. Gjithë. Një sekundë. E, na merri, merri copë atje. Merri copë ta pi. Merri copë ta pi. Po me t'ja çoj unë me bonifiko, një pa të, po s'ku të, që ka ajo? Se ja çoj unë e bëj bonifiko nga këtu. Pi, pi, t'ja put në e bisë, shi. Shpërndani live-in, shpërndani live-in. Po nuk më intereso fare, o vlla. Mos shkruani gjona mu këtu, s'më intereso fare, mos i mbylla komentet për kokë plakës. I ka shoku. Mos shkruani, mos shkruani gjona këtu, o vlla. Mos shkruani gjona këtu, se s'më intereso fare. Njerëzit janë sa me sa me të shit për jashtë, a kupton? Sa me të shit, sa me të tregu budalliqet. Se shoku që është shok kur nuk nuk thotë që ka bo këtë, ka bo atë me tregu gjona. Po nese, se s'du mi hap këto tema, se do flasim një ditë tjetër për këto gjona, po. A kupton? Po nese, se... E, më vlla im, qa... Ha, ha, qa po no, qa ka ndodhë për jashtë. Shoku që është shok kur nuk qet. I herë si ka pyet shtëpisë time, a është gjallë, a ka vdek, a ça ka me hongra, a ka me pi, a, apo han karrela, apo ha, apo ha, apo ha supën e pardjeshme. Nese, po nuk du me fol këtu, se nuk janë gjona të mira, se s'ka lidhje, po nese, secili trego veten e vet. Nuk më intereso fare. Sa të kem familjen, sa të kem ca shokë të mirë, çuna të mirë që i njoh që të vegjël, që janë shok fëmijërie që kam hongër kam pi, s'më kanë lënë kurrë në baltë, s'më ka hongër kari, as nuk kam, as nuk mbarojnë. Më rof shtëpie, lek, as nuk kam, as nuk mbaroj, as nuk më ha kari. As nuk më rruhet kari fare. Për kokë familjes 50 euro kam në xhep. As nuk më rruhet kari fare. Unë jam jam i pasur se kam shpirtin e mirë. Jam i pasur se kam familjen mirë. Jam i pasur se kam një shoqëri të mirë që i bi telefonit dhe thon sheik ne ja qim motrën më të bukurit për ty, me prova, me fakte, me gjona pa pikë interesi sepse je djalë i mirë. Kam shpirtin e mirë dhe kjo është pasuria ime. Nuk kam nevojë për lek, nuk më intereson leku. Unë shyqyr që jam mirë, kam shnetin mirë, Zotin përpara, familjen mirë dhe kjo është pasuria ime më e madhe në jetë. Leku shkon e vjen, kurrë nuk duhet me ul shokun për lek. Qofse ti ul shokun për lek, je djalë i keq, je djalë pa sere, je djalë pa moral, je djalë që nuk do familja jote. Kështu që Zotin përpara, shnetin, leku nuk të hyn punë, leku ka shpën, ka përça njeriu me njeriun, po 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 qi njeriu njeriu, po vret njeriu njeriun për lek. Kështu që Familjen mirë, Zotin përpara, shnetin dhe edhe ca 3 3 4 5 shokë me kokra të mirë që bëjnë për ty, bëhen copash për ty. Edhe asnjë gjë tjetër. Edhe elhamdulillah. Je të qefës. Vaj e peca di merda, vaj kjo do kjo do në qelja peca di merda. Aspettiamo, è arrivato 5 minuti. Shifsha motra, në të rregoj unë. Po fole nga dritarja bjell motra. Jo ropi coglione, shifsha pjell në son. Ishte tani me këto nerva me bëbë zbrit në sektor 3 shiva motrën pjell. Në Itali e burg në Itali edhe mu kalba, kështu ky burgu fundit më ka vrarë shumë me thonë drejtën, e kupton. Ky burgu fundit vlla më ka vrarë shumë. A i keni pa njerëzit që më kanë heq follow apo jo? E, pa ça bëhet që nuk e kisha prit për kokë familjes. Kur, kur, të heqi follow tjetri, shoku, që ka hongër bukë. Po nese, nese, s'ka gjë. S'ka gjë. Uh, ta kisha dit për kokë familjes. Ta kisha dit. Gjoni këtu jerë, t'ju tregoj gjo. Ju që po një kape sapunin, s'kape sapunin, në burg, lash me bokse, jo, nuk lash lakuriq. Të ti s'di që është burg, dhe to. Me bë me të pane një t'u la pa bokse, në burg të rrafin. Okay. Tu lash me bokse. Me bokse. Ja, në burg ka çuna kardera, ka çuna besës. Sepse këta që kanë rënë në burg ka rënë për familjen, ka rreziku për familjen dhe për familjen duhet me rreziku deri në pikën e fundit, deri në frymën e fundit. Kurrë mos ju haj kari për shtet, kurrë mos ju haj kari për burg se burgu është për burra. Njeriu kur bjen burg bëhet më i fortë, sepse aty shef se kush e do dhe kush s'e do. Kush largohet, le të largohet, kur nuk ka për të gjetë më. Dhe kush ngel me ty ka për të ngel me ty gjithë jetën. Okej, kjo është jeta. Mo që ke plak. Gjo vllajnë tatë, mun kam plak hallët. Unë jam hallexhi. Unë gjithmonë kam menu për familjen. Unë i kam vjedh dy lek me i shpi, i kam çu në shtëpi time. Pavarësisht se është lek haram, Zot na fal. Por kurrë nuk e kam lënë shtëpinë time. Nuk kam vjedh lek të shkoj t'i jap kurvave. Po kam vjedh lek, kam rreziku jetën, i kam shpëtu plumit, se kush më njeh, njohin njerëzit e mi që unë i din këto gjone që unë po i flas. Edhe kam çu lek ke shtëpia, kam çu ushqim ke shtëpia. Gjithmonë kam menu për familjen dhe prandaj jam plak. Dhe akoma po mendoj për familjen. Po çoj ushqime në familje nga burgu, se jam punët e mia, jam djalë pjesome, punoj edhe nga burgu, kam gjonat e mia. Dhe akoma po çoj lek ke shtëpia. Kështu që gjithmonë duhet me menu për familjen dhe jo për tjerë. Familja është gjëja kryesore që të don. Vllai, motra, baba, nona, ata qajnë për ty. Ata kanë qa për mu. Kur ka ardhur baba im e nona ime atje në Kroaci, që asnjë nuk erdhi, gjithë më lanë balt. Kur erdhi nona ime, baba im atje në Kroaci, dolën lotët edhe unë sa s'pushosha tu qajt, sepse familja është gjëja më e shenjtë. Dhe familja nona baba. Kështu që burri që o burr, edhe burrat qajnë, sepse kanë ndjenja. Edhe ndjenja për familjen janë shumë gjona të mëdhaja. Dhe qash për nonën e babën për ata, sepse ata qajnë për ty, ata ta kanë bo kokën. Okej. Ata kanë ardhur 5 herë në Kroaci, kanë prish 10.000 euro si e si me më taku mu. 5 herë në Kroaci. Okej. Edhe mu mu smur plaku, mu smur plaku, dosha me u arratis me i shqi motën, s'po mbante veni. Dosha me thy heka, me prish heka. Se baba, nona, ata janë se më rënqetët trupi. A familja është gjëja më e rëndësishme ta keni nga unë. Kurrë mos u rrëmbeni nga shoqëria. Shoqëria të fut karin. Rras karin. Ka interes, është interes çdo gjë vlla. Çdo gjë është interes me rrëfshje, por në burg nuk i ha kari njeriut. A je gjallë a ke vdek. Gjo mu. Gjo mu. Ka. Ka dhe pesë shok janë tamam. I përmena, Leo Kapedani. Më ka sjellë ushqime në burg. Ka sjellë rroba në burg. Leo Kapedani, duhet ta njihni. Leo Kapedani. Pa pikë interesi. As për fama si gjo. Ka hongri copë bukë, ke shpia tit. Janë familje që s'di ta them njerëz të përkryer, Janë njerëz tamam, familje e saktë dhe familje perfekte. Janë njerëz që kurrë nuk do ta harroj atë bukën që kam hongër te shtëpia e tij. Janë çuna boba. Dhe ti, ai tha, ti tha, i ke ra në burg, tha, kurrë, tha ti vetëm do hash, do pish, tha do rrish si bob, tha se si e si mos ta ulësh veten kurrë edhe në burg. Ai një, Kelvin Strati, Kelvin Strati, Kam qenë dhomë me atë, Sheik tha mos bo speza ti, boj vlla jot për ty, as për famë, as si gjo, tha je djalë i mirë, se m'njoftën ça çuni je, se njerëzit të respektojnë ça çuni je dhe jo për famë e për gjo, kush të respekto për famë, do për interes. Unë jam i vujt shumë se unë di gjona që një burrë 50 vjeç nuk i di, di unë. Kam vujt shumë n'jetë, kam flet rrugëve, kam nejt pa bukë, s'kam pas bukë me hongër, s'kam pas lek për kafe, s'kam pas lek për cigare, po kurrë s'e kam ul veten, sepse sa më shumë ta ulesh veten, më keq që ju bo qefin njerëzve. Kurrë nuk kam për ta ul veten, kurrë nuk kam me më hongër kari, nuk më ha kari as për 10.000 euro, as për 20.000 euro, as për 50.000 euro, po secili tregon veten e vet. Kurrë nuk goditem me dikë, sepse respektoj veten time radhë parë. Kurrë. Sa më shumë t'i largohesh sherreve, gjithmonë respekto veten tate në radhë parë. Respekto veten tate se nuk merresh me llum. Apostol. Ça të flas? Ça të flas? Ju më njihni shumë mirë kush jam. E dini shumë mirë kush jam. E dini shumë mirë çfarë djali jam. Gëzoj respekt kudo që shkoj. Gjithë kush flet për mu flasin mirë. Mund të flasi keq njoni që merret me rrjetet sociale, sepse më ka inat se unë jam i shkathët dhe i marr audiencën, por nuk ka lidhje kjo. Të gjithë flasin mirë për mu. Të gjithë e dinë se kush jam unë. Gjithë m'i bin telefonit, ça ke nevojë, ça s'ke nevojë. Gjithë. Por kurrë s'kam nevojë për asgjë. Nuk kisha nevojë atje. Tani që jam jashtë unë, edhe atje s'kisha nevojë, por e kupton? O vlla, unë kam dalë, po do më çojnë prapë në burg. Kam dalë ja një orë kështu me leje, ja 2 orë me leje, po do të iki prapë në burg. Po unë kam dalë se në burg jam, po burg. A ke dalë, po. Unë jam tu rujt, tu më në roja, për shef ti. Kam asistente këtu di porta se shipa motë. Kam asistente se shipa motë. Kam asistente këtu di porta në në lasha hapri porta. Mbyll porta aty se hyn njerëz këtu se shipa motë. Futi çelësin portës tjetër aty. Ta çka ka, i më na vëtë të ndershëm po bëj. Për italianë po këtu si jam çu shqipën, unë e vjen këtu rri me mua. E kam dhënë. Zgjatin ditarin ka herë poshtë, marrim një gjë. Në policë këtu, çka thu ti bur? Ka burgu jem, tera më dha. Më dole, akoma s'kam dalë dha. E, po si më hoqet follow në më shitet direkt të njerëzit, a, sa rash në burg, e si është jeta më zemra. Kur mos e shiti shok që ka hongër buk. Kur mos mundo bosh i shkathet duke ul shokun që ka hongër buk. Kur, sepse ai lart është i madh. I shef gjitha. Edhe unë të ngret vlerat shokëve në burg. Është djali i mirë, djali i mirë. Shif unë kishin heq follow. Më të shani njeri këtu o vlla. Më të shani njeri. Më të shani njeri live-in tim se da e blok ku shan. Nuk më të shani njeri vlla, nuk jam mësu me të shajt më, unë nuk, unë nuk merrem me të shajt me shoku. A kupton, unë nuk shaj njeri, jo nga frika, po s'më rruhet kari, unë me me rrjetë reale vlla. Unë kush ka ndonjë problem tash i çoj vllai, tash i kam vëllezërit atje, kam ja pesë vëllezër atje, kam edhe edhe ata i kanë nga pesë shok për kokë. Kush ka ndonjë problem ja çoj tani atje. I marr, e marr vllai këtu, i them lidhi ato shok të shkoj atje ku është. A kupton? Kush ka ndonjë problem që të më shaj kështu në WhatsApp, më shaj në WhatsApp dhe ja çoj unë direkt. Nuk merrem me rrjete sociale unë vllai im. Shahem unë këtu për ça? Ik më shoku ta marr vesh gjithë, kur nuk e merr vesh njeri kur zihem unë shoku. A kupton? S'merrem vllai tu sha në rrjete sociale, rrjete sociale po bonën e gallat për qejf plotësome me bone gallat e gjo, po, po si mos rri tu sha shoku se nuk fitoj gjë. Vetëm kjo të pret, po shajtë në rrjete sociale. Që është plotësome. A do shpërndani live-in apo jo të shqipur? Do shpërndani live-in. Kanë rraf në burg. Kur ka rraf në burg për kokë familjes, pasha Allahun e mot. Pasha Kuranin, një me dorë nuk ka prek. Po të bëj ben Kuran që është beja më e modhe. Edhe qofsha djali më ropqim po rreta. Asnjë, gjithë respektoshin. Gjithë, gjithë tonë që ishin që janë burg, merrshin njerëzit e vet. Ore kam Sheikun thoshin, kush e O Sheiku është djalë i mirë, o dha, është djalë kampion me ne kënaqa, me atë, se ishin ca që s'njihshin mirë, a kupton, se s'rrishin me TikTok, s'u merrshin me TikTok. Po merrshin, u Sheiku, Sheiku, o Sheiku, prit na bëjnë përshëndetje, po është djalë i mirë, gjithë gëzon respekt kudo që shkoj. Gëzon respekt. A kupton? Më ka ra flokët, jam plakë më. Jam plakë vllai, tash mosha bot vete, jam 33 vjeç o shoku, kam çunin 2 vjeç. Normali që jam plak. Jam divorcue, jam nda, jam lidh, jam nda, jam bo, jam kam çunin, kam më ka ra hallet o vlla. Më ka ra hallet shoku. Është gjë e keqe kur të bin hallet të plak. S'ka gjë më të keqe. Çfarë thu ti? Ka gjë më të keqe kur të bin hallet. Atë shamo. Dhe na gatuj ne kështu biftek atje. Na gatuj ne fileto pule ne gjo në zgarë aty. Ne fileto pule ne pilaf ne gjo, tam pime gjo të mirë. I ka pa merë zgarën atje, merë mish të frigoriferi atje, thamë. Së rruj. Po të rruj dhe i po quj. Më do mua ti apo shtrihem për tokun? Jam unë, duke më që jam nga Dibra, kanë atjere të zesh bluzët pa. Ajde kokomelo. E, o vlla, gjithë gjoni këtu t'ja them dhe këtë gjo. Asnjë nuk ka ngrohse këtu, vetëm unë kam ngrohse, ja. Vetëm sheiku dush ngrohët me ngrohse, këtu gjithë kaloi fera në përdom. Sheiku dush, u të ja picon ti thu. Sheiku dush ngrohët me ngrohse, këtu ka marrë ngrohse, ka futë, ka blitë aty ke televizori, aty ka fut mrena aty. Edhe ata të mopit, i thash unë, ishe shqiptar, i thash unë, dite çik të, jo, po tha na bërtasin ato, tha surveillance, lidhe, i thash unë, le të vinë surveillance, do të hash raport, tha. Po, le raportin, thash për gjithë, do më rrit unë, unë jam çik dushit, thash edhe bunë rriti bot. A, më shoku, më shoku, sa ka jeta. Sa je dënu, jam dënu, unë me thonë drejtën kam 12 vjet për të bo, po jo 12 vjet, do me thonë do dënohem 20 vjet, 10 deri 20 kam dënimin, rrezikoj, se kam 74. Kush e di, kush merr vesh nga ligjet, nga nenet, kam nenin 74 grupazh. Kam 10-20 dhe kam për burg, 10 deri 20 vjet, por mund të marrë 6-7 vjet. Pastaj do dal me sert me gjona, se do nga që jam i varë nga malli. Pa ne po them unë shoku, më ka ra halle të shoku, kam për të bo, unë kam për të bo 15 vjet, 10 vjet burg, shqia motë, kam nenin 74, o shoku, më ka fut grupazh, antimafia, internacionale, shqia motrën, më kupton ti, mu më ka ikë zari, o shoku, unë unë të shi se llogaris jetën fare mo, shoku, jeta ime mbaroi këtu, unë çka kisha për të bo bona, unë kam hallin e atij çuni që kam për jashtë, kam 2 vjeç, zoti ma rujt, unë nuk kam, unë vetëm për atë, nuk kam, unë nuk menoj asnjë gjë tjetër, o shok. Unë vetëm çunin menoj, vetëm çunin e kam pikë dobët, se familja është gjë e madhe, kush ka fëmijë e di se çfarë fëmija. Unë vetëm për atje më rri mendja, unë vetëm du të shoh atë, po pash atë jam mirë, unë po s'pash atë u lyj mendsh, nuk u çmenëm komplet. Si e more telin? Po, pa që teli, të unë është me Pro Maxin, ky thotë si e more telin. Hajde, hajde, gjithë kanë kështu, unë kam thënë me Pro Maxin, o shok, unë jam sheiku Durrësit. 17 Pro Maxin që dje doli, unë e bleva. Për kokë plakës të lenë me xhup me kapuç këtu, pse çka ka? Të lenë me rob shpije. Pa të lenë po se unë, vetëm unë e marr me xhup me kapuç, ka dhe ja dy tjerë këtu, xhup me kapuç. Dhe do i pres unë xhup origjinal, ky xhupi ka bo 1800 euro, më ka bo dhuratë. Ti pres kapuçin, unë di çfarë budalla, po se ka me me këtu kjo. Është nuk e ka me zinxhir, se e kisha heq. Tha mua i tha, hiqi kapuçin, këtë e heq unë kapuçin, e. Çka kapuçi thash shoku, unë mila tet, unë mila ota, ota si si thonë 1800 euro italishtën, por se harroj, unë harroj ka herë italishtën. No, i thash unë, sbagliato. Gabim. Që presun kapuçin. Me gjithë kapuç lart. E, ata video që odha, do të një boni gjithë repost. Gjithë. Mille ota, mille ottanta, mille ottanta cento. Po qa burgu bona unë vlla, qa burgu po bëj unë se unë tani 6 muaj po bëj, unë po them rrezikoj për kokë familjes 20 vjet burgë, pasha Allahun. 20 vjet burgë o vlla, më ka ra neni 74, më kam fut grupazh kot, qia motë, unë s'kam lidhje fare o vlla. Unë s'jam morë në erë atë punë, s'kam lidhje fare o shok, ata thonë do bësh 20 vjet burgë, kupton ti, unë jam çmenë, më ka ik truni, unë ju thonë ju bëni muhabete kalamajshë. Unë po flas seriozisht, o vlla, kam hall seriozisht o vlla. Unë po mendoj si do kaloj, si do ha buk, do ha kekareli 15 vjet, o vlla. Unë kam halle. Rrezikoj 20 vjet burgë për kokë familjes. Më kam fut, më kam fut në grupazhe, shia motrën pidhë, nuk e di o shoku, shko për qef ke tjetër, del huqe, del të fusin burgë, shia motrën pidhë, ç'a po ndodh çu? Ç'a po bëhet o shoku? Ç'a po bëhet o vlla? Nuk ka drejtësi, nuk ka nuk ka prova, valla kam firmos 7 italian. Kush janë ata italian që kanë firmos, ju kam shitur 7 copa? Ç'pun kam unë me shit copa? Unë të merrem fare. Nuk merrem fare me, me këtë lloj pune, valla. Nuk merrem, s'kam lidhje me këtë me këtë punë. S'kam lidhje fare me këtë punë, valla. E po se burgun si shtëpi. O valla, jam salet, unë nuk jam burgë, jam te saleta. Jam te saleta burgut, nuk jam te dhoma, se dhoma është më e vogël. Kjo është saleta që gatuj me kështu. Ja kupton. Është saleta. Jo, vlla, nuk kalon burgu me pasoja mua, vlla, po unë them këtë ti thu. A doni t'ja tregoj letra, ca letra kam? Një sekond, më rëp shpije, prit. Na, shife ça bëhet shoku, me video, me gjona, shife. Na, unë kam 20 vjetë burg, o shoku, ju, ju tallni karin këtu, vini këtu, qeshni. Me rob shpije 20 vjetë burg e qifsha, më të tillë ka i truni, e qifsha, jo. Ja, do do dalë, do bëj të arratisën pare, në shqip do pres heka. Ka i truni me qifsha, më. Vish për qefe tash 20 vjet burg. Po këtu që ka më mirë me të kap me mall se sa me, me firma. Qia, motër, piu. Ai zamë më çmena pa. Ju ta me qifsha, motër. Çmena qifsha, motër, 20 vjet burg. Po të kem bone i gjallë pak në ecë po i bëj. Kam bo si dy ujë qifsha, motër. Grupazh internacional, ku i ta lexoj, se i kam shqip, për krimin e përmendur në nenin 110, nenet 110 thotë të KP 81, 74, sepse në lidhje me njëri-tjetrin, jashtë rasteve me rëndësi administrative në raste në disa raste jepnin filanit lëndë narkotike të llojit kokainë, për një peshë totale për 72 gram, me një frekuencë një herë në javë, për sasi prej një doze peshë 0,50 gram kundrejt një tarife prej 40 euro njëra dozë. L'Aquila nga muaji janar 2021 në janar 2024. Ja, më dhe Gjoj. Përshëndetje, mirë se erdhët në lajmet e Sheikut Durrësit. Verbali i informacionit përmbledhës, bërë nga filan person në datën 7.6.2024, sipas hartës në numër 455. Prokura e datës 35.2024, në cilën filani me emëron filanin si avokat të besuar, thotë. Një sekondë se kjo s'është për do lexuar kjo është. Një sekondë. O, bo, bo, bo. Shqyrtimi të gjitha akuzave të njëra ndër të njërë të, të tjetra kundër të cilave bazohen aktakuza e përkohshme, duke duket e mundur të shqyrtohet kuadri i provave rrethanore që lidhen me krimin e shoqëruar në Kap 1. Vetëm gjatë analizës së sjelljes të gjitha të dyshuarve në rrjetin e marrëdhënieve dhe lidhjet që ekzistojnë midis tyre, në fakt duket e mundur të vlerësohet ekzistenca e elementeve përbërës të konspi, konspiracionit kriminal që po shqyrtohet. Në këtë drejtim vihet re paraprakisht se nga hetimi i përgjithshëm doli lidhje veçanërisht të ngushta dhe të shpeshta midis të dyshuarve të mundura dhe të lehtësuara falë vendeve të, të përbashkëta të origjinës dhe, dhe lidhje familjare, thotë.